motra dhe vëllezër më të rinj Dursak. Jam shumë krenar për LRI-n e Durrësit, për atë që ju keni arritur përmes këtij solidariteti të jashtëzakonshëm. Ashtu sikurse jam krenar për LRI-n e gjithë Shqipërisë. Ne jemi krenar për trin tanë, sepse ju jeni e sotmja e Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Dhe këtë po e tregoni sot dhe në çdo ditë që vjen. Këtë do ta tregoni akoma mirë në 23 qershor. Ishte një surprizë shumë e këndshme për mua që të shoh këto vajza dhe këta djem të veshur si marinar. Dhe cili do që do donte të bënte një pyetje se përse janë veshur kështu. Sepse të rinjt dhe treat e Durrësit duan të ankorojnë sa më shpejt këtë vend atje ku e meriton në Bashkimin Evropian. Sepse të rinjt dhe treat e Durrësit nuk mund të tolerojnë më këto vonesa dhe këtë stagnacion në rrugën e integrimit evropian. Sepse ne, Lëvizja Socialiste për Integrim, jemi distancuar dhe distancohemi nga çdo lloj konflikti politik që i bëhet barikad ecjes më të shpejtë të vendit drejt integrimit evropian. Ndaj apeli i përshpejtimit të procesit integrimit evropian vjen më shumë se asnjëherë tjetër, sot edhe nga qyteti i Shqipërisë, simbol i lidhjeve të hershme me perëndimin nga qyteti i Durrësit. Ndaj dhe ne, si Lëvizje Socialiste për Integrim, shprehim edhe një herë tjetër vendosmërinë tonë dhe u bëjmë apel gjithë forcave politike e parlamentare për të gjetur sa më shpejt rrugën e konsensit dhe të kompromisit për të miratuar dy ligjet dhe rregulloren që do ndihmojnë Shqipërinë të fitojë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Në mënyrë që të çelet një perspektivë më e mirë dhe më e shpejtë për të gjithë ju. Të rinjt dhe treat e Shqipërisë janë në qendër vëmendjes së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për ne kujdesi ndaj të rinjve është prioriteti më i madh, më i rëndësishëm, sepse kjo ka të bëjë me të ardhmen e kësaj force politike, por kjo ka të bëjë me të ardhmen dhe me një perspektivë të qëndrueshme për të gjithë vendin. Ndaj Lëvizja Rinore për Integrim është e përfaqësuar si asnjë forum tjetër rinor në të gjitha forumet vendimarrëse të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe Lëvizja Rinore për Integrim në Durrës, në Tiranë dhe kudo në gjithë vendin ka qenë shembulli më i mirë dhe madje edhe frymëzimi ynë për të vendosur barazinë gjinore në të gjitha forumet e Lëvizjes Socialiste për Integrim në konventën e fundit. Qelësi suksesit të LRI-së ndër vite që nga themelimi e deri sot ka qenë dhe mbetet në mënyrë të veçantë pjesëmarrja e jashtëzakonshme dhe protagonizmi i vajzave të Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Dhe unë do doja t'i përgëzoja për këtë angazhim të shkëlqyer dhe për këtë shembull emancipimi që ato sjellin, sepse pjesëmarrja e tyre jo vetëm që na ndihmon të gjithëve për të qenë akoma më shumë të përgjegjshëm për rolin e jashtëzakonshëm të vajzës, të gruas, të nënës,
në familjen, në shoqërinë tonë, por edhe për të bërë më shumë për përfaqësimin e tyre dhe për të fituar të drejta plotësisht të barabarta, të cilat do ta bëjnë shoqërinë tonë dhe vendin tonë një vend të vërtet evropian. Për ne, sikur se u përmend edhe nga disa prej jush më parë, arsimimi për punësim është motoja kryesore pse e takon të gjithë reformës në sistemin arsimor. Për ne, mbështetja e trinjve dhe trejave për të gjetur vendin e parë të punës në jetën e tyre është mjaft e rëndësishme. Prandaj, ne kemi mbështetur iniciativën e jashtëzakonshme të lëvizjes rinore për integrim, sa i takon praktikave të punës të gjithë trinjve dhe do ta mbështesim në mënyrë që jo me qindra siç është sot, po me mira dhe gjithë të rinj të cilët duan të kenë një eksperiencë pune përpara se sa të diplomohen, të kenë mundësi ta realizojnë këtë. Jo vetëm kaq, por mbështetja dhe subvencionimi për të gjithë sipërmarrësit dhe bizneset, të cilët punësojnë për herë të parë, një të ri apo një të re, për një periudhë 3 deri në 6 muaj të parë, derisa të arrihet eksperjenca e dur për të realizuar me sukses një proces pune, do të jetë prioritet kryesor në 4 vitet e ardhshme. Ne jemi forcë politike e cila qëndron gjithmonë me këmbë në tokë, e cila është e ndërgjegjshme për vështirësitë e mëdha ekonomike dhe sociale që kanë qytetarët e Shqipërisë, të cilat, sikurse edhe ju vetë me shumë pjekuri e përmendet edhe më parë, vinë në një mast mjaft konsiderueshme për shkak të presionit të krizës financiare dhe ekonomike europiane apo botërore. Por është pikërisht kjo situatë e vështirë, e cila nuk duhet bëhet objekt spekulimi i luftës brendshme politike, por e cila duhet të rrisë përgjegjësinë e gjithë forcave politike për të orientuar debatin drejt ekonomisë, drejt punësimit, akoma më tej drejt një ekonomie që prodhon dhe drejt një ekonomie që eksporton. Unë dua të siguroj se për lëvizjen socialiste për integrim, standardet e zgjedhjeve të 23 qershorit janë më të rëndësishme se çdo gjë tjetër, sepse stabiliteti i vendit dhe cilësia e këtyre zgjedhjeve janë shumë të rëndësishme për të përshpejtuar integrimin evropian të vendit. Kur ne flasim për stabilitetin, janë jo të pakt ata të cilët mund të mendojnë se kjo është thjesht një retorik, por nuk është kështu. Sa herë që vizitoj sipërmarrje apo biznese të ndryshme në vend, shpesh herë sipërmarrës të ndryshëm më thonë: ky kapanoni i vjetër na u dogj në 97-ën. Apo në 97-ën psova i goditje të rëndë dhe mu desh të harxoja 500 milion lek për ta rikonstruktuar dhe për të filluar punën përsëri. Dhe këtë e dëgjoj si një refren në shumë biznese dhe sipërmarrje anë mban vendit. E përmenda këtë jo sepse Shqipëria ka rrezik të kthehet pas, dhe unë nuk e besoj as pak këtë gjë, përkundrazi, sepse shqiptarët dhe dursakët nuk duan të kthehen pas, por sepse stabiliteti i vendit është kyç për të minimizuar pasojat e një krize të përgjithshme që ushtron çdo ditë presion edhe ndaj ekonomisë sonë, e cila gjithashtu është e integruar deri në një shkallë të caktuar. Dhe kjo kërkon një rritje të mëtejshme të përgjegjësisë edhe pse takon zgjedhjeve të ardhshme. Kemi dëgjuar që thuhet se zgjedhjet e 23 qershorit do të jenë integra. Madje kjo mund të thuhet edhe nga ndonjë diplomat. Unë nuk e kuptoj pse duhet të jenë integra zgjedhjet e 23 qershorit. Zgjedhjet e 23 qershorit duhet të jenë demokratike, duhet të jenë transparente, duhet të jenë të drejta
duhet të jenë të ndershme dhe çdo qytetar duhet votojë në mënyrë të lirë dhe demokratike për alternativën që ai beson se do t'i sigurojë një perspektivë më të mirë. Ndaj, unë i ftoj të gjithë kolegët e mi politikanë të mos rëmbehen nga pasioni për të fituar apo nga ankthi i humbjes. Përkundërzi, për ne është e rëndësishme të fitojnë qytetarët e Shqipërisë, të fitojë vendi, sepse çdo përkeqësim i imazhit të vendit, çdo përkeqësim i situatës politike apo makroekonomike ndikon drejt për drejt negativisht në jetën e qytetarëve tanë. Politika nuk duhet të vazhdojë të jetë një pengesë për të përmirësuar jetën e qytetarëve shqiptar. Politika ka për detyrë të ndihmojë që ata të jetojnë më mirë, më të qetë dhe më të sigurt, dhe po kështu e ka politika për detyrë të japi dhe alternativa të ndryshme në mënyrë konstruktive dhe të qytetëruar që shqiptarët të zgjedhin me qetësi dhe bindje të plotë. Duke patur të pamundur për të dhënë dokumentat rreth 1500 anëtarëve të rinj të LRI-së dhe LSI-së gjatë këtyre muajve të fundit, unë do të ftoja mikun tuaj dhe mikun tim, zotin Lefter Koka, që t'u jepnin dokumentat disa të rinjve dhe të rejave që ekipi organizator i ka përzgjedhur. Engji Qumani. Joana Balgjini. Amela Gjergji. Dhe tani në fund, unë do doja të uroja gjithë dhe suksese në rritjen e mëtejshme të LRI-së në të gjithë qytetin dhe qarkun e Durrësit. Të uroja suksese kryesuesit të listës sonë në 23 qershor, Lefter Kokës, dhe të shpreh besimin tim se ne nuk do të kemi një deputet nga qarku i Durrësit parlamentin e ardhshëm si Lëvizje Socialiste për Integrim. Dhe se do të kemi në lista tona të rinj dhe të reja të LRI-së, jo vetëm Durrës, po në gjithë Shqipërinë dhe në parlamentin e ri. Rrotë Lëvizja Arinore për Integrim, rrotë populli mrekullueshëm i Durrësit, rrotë Shqipëria Europiane.